Apo vjen se mbyti. Po vi, po vi, po vi pricer. Mbarojun për këtë këngë, ju nuk e dini. Aq kohë sa ti e ke kënduar këtë këngë, apo vjen se mbyti malli, apo m'vjen, apo ta shih mallin, apo këngë. Ande ku vas më mëngjes mirë se erdhe. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, kënaqësi. Ne vërtet ne këndojmë kështu këtë. Nuk, domethënë, se këndojmë, unë them ca vargje kod. E recitojmë, e recitojmë. Unë recitoj, ju jeni shumë. Ja, ta dëgjojmë pak, ta dëgjojmë pak. Ta dëgjojmë pak. Por ne kemi të Zotin e punës këtu. Të bëjmë në një parë muhabet. Çfarë, pse më ta këndoj një herë? Patjetër, patjetër. Unë patjetër ta, unë jam gati. Bajde, po, shiko, me që the pa tjetër, se ne s'na rrije, dhe këton. Unë ka me shurë dorë. Jemi një referent vogël tani, dhe pasaj futemi në më abet që të vazhdojmë. Apo vjen se mbyti mali, shpirtin e kam pik të halit, apo vjen, po dumet pa. Apo vjen po të pret dhe hana, i kam fol për sytë e tu, veç do t'jedin sa kam duru. Wow. E, po, tjetër ndjesi ta dëgjosh kështu. Po te kam thënë, lulet e Anduelit, domethënë pa këngëtar i kanë në treg, kështu që është e padiskutueshme. Dhe ja, nuk marr vesh në fare. Live edhe nuk i rëshket gjysmë notë, kështu që pa diskutueshme. Dhe na i këndove pak si më ulët, më duk mua. Po tani lëre tani. Po tani lëre. Do ta gjej një gjë. Gjithsesi, pa diskutim që kjo do të jetë kënga hit e jotja kur ti u paraqite për publikun dhe rëmbeve zemrat publikut me këtë këngë. Është vërtetë në fakt. Më thon drejtën tani çado që nxjerrësh publikut pret, domethënë thesh prap këtu atin, sepse në këtë fazë jam fazë eksperimenti, që un po përpiqem me nxjerr disa zhanra të ndryshëm me aq çka kam unë aftësi me bë. Edhe prap se prap publiku këtu se këtu do çetërim, por avash sa Ti doje që ti shkoje afër publikut më një herë, që në këngë të parë, po kur i shkon afër publikut që në këngë të parë, është sa e mirë aq edhe e rrezikshme, sepse ata gjithmonë presin të njëjtin standard, të njëjtin nivel, të njëjtin zhanër ku ti shkëlqeve dhe edhe kur ti eksperimenton, pastaj mund të jetë edhe një thik me dy presa, le të themi. Si do jetë performanca jote këtë vit në festivalin e RTS-s? Në këto ujëra do jetë? Jo, të marë parasysh, domethënë suksesin që kishte kjo si këngë, unë nuk e prisja, më thon drejtën. Vërtet? Jo, nuk e prisja. Të marë parasysh suksesin, unë më thon drejtën, tani kam dorë me përvu çat duve në fundit. Edhe kam zgjedhë me bo një këngë, kemi bashkëpunu, domethënë bashkë me Enis Mullaj. Kam zgjedhë me bo një këngë kështu etno rock, domethënë është diçka që krejtësisht ndryshe nga kjo, domethënë kjo vjen në një zhanër krejtësisht ndryshe nga zhanri, por pastaj ne do përpiqemi që ta sillim në mënyrë sa më. Po çfarë tematike do ketë? Unë fakt i kam zgjedhur një tematikë, kam marrë një fjalë, kam marrë një person, kam marrë një qenie që është shumë hynore, që është nana. Edhe e kam zgjedhur ta quaj nan. Kjo është tematika e këngës. Mirë, le të themi që do të bëhet edhe kjo. Po, do të bëhet virale. Po, domethënë. Nuk është se shpresojmë që gjitha nëna ta gjejnë veten aty, domethënë është gjithsinë ime. Ju drejtohesh atyre, drejtohesh nëna vetëm. Patjetër, patjetër. Interesante është sepse këto tematika thithin publikun, edhe më pas bën shumë shpejt të aksesueshme nga njerëzit për t'i kënduar. Ashtu vërtet. Domethënë mundohen të këndojnë sa nuk ka puna ime, po s'ka rëndësi. Nuk ka rëndësi kjo pjesë. Dhe un mbaj mend fakt që tek festivali i vitit kaluar ka qenë apo jo, i RTS-s, njerëzit rrisnin emrin tënd kur ka qenë faza e kualifikimit. Dhe ndodhi që ti nuk u kualifikove, por kënga jote u bë të jetë virale duke kaluar edhe 1 milion. Po. Si e pritet ti atë moment? Do të thënë ti nuk prisje që kënga të pritej aq mirë nga publiku, por a e prisje që të kishte publiku atë reagim për ty? Me thonë drejtën, të paktën minimumi për me shku në finale ndoshta e mendoja, por që në fundit çfarë do që të ndodhe është eksperjenca. Do të thonë që çdo vend gjithmonë ka këtë funksion, do të thonë që. Por që do t'i marrën dhe bëna sa më të fortë. Megjithatë unë jam me atë, më falë, që vërtet, okay, del një këngë fituese, po për mua kënga fituese është ajo që do të bëj. Po, e këndon publiku. Synimi u arrit, domethënë, sepse unë më arrita domethënë atë çka me vërtet e doja, që ishte publiku dhe që kishte goxha feedback mirë. Po si një shtojtë e kësaj që thot Cube, që pa diskutim është shumë e vërtet, është de fakti tjetër që të gjithë ne
Flaze për vete këtu, që e kemi përjetu. Juria, juria shpesh herë të lë, anduhet të lë me pikpyetje në kokë. Shpesh herë të lë të pa kënaqur me veten, thua, me, thua që po pse s'ma dhan këtë goditje, pse nuk më të quan mua në finale. Më në të ndodhi ky bashkëbisedim me veten, le të themi. Unë betohem të thonë drejtas se kam mendu foras, nuk, në momentin që kam marrë përgjigjen, dhe më thonë unë kam shiu në maksimum, që la kenë synimi, por që juria në fundit e di veç që pa vendos. Për mu juria është publiku. Adin, unë aty kisha sukses edhe aty pastaj. Po tani mos bëj pak politikanin. Jo, jo, absolutisht. Absolutisht jo. Pa i do jetë prap tani. Jo, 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 jo. Jo, jo, po jam unë këtu gjenja se herën e kaluar këtu. Gjithsesi ti ke vazhduar me këngë dhe ke vazhduar që publiku ti vish në variantet nga më të ndryshmet për ti për të gjetur veten. E njëta gjë ka ndodhur edhe me klipin tënd të fundit. Apo jo. Po, domethënë u përpoqë me sjell një diçka pak sa më ndryshe, edhe pse pak vonë e solla ani nga korriku nga gushti që po mbarote vera, por por që s'ka gjallë, është për vitin tjetër. Është i vitit tjetër. Mbajeni domethënë. Po, ka e ka për vitin tjetër. Jo, si ishte ai kërcimi, si ishte ai? Si ishte ai? Edhe ta mendosh Andrëli se nuk duket çfarë është tip që mund të kërcej, po kjo ishte nga kënga e parë, domethënë nga ideali ndjesh mi qet ju. Ti shpërtheve këtu bërë namin. Me të thamë drejten... Me zi pas ke pritur, more? Paracitja disi të gjenjen, co nuk ka lidhe fora, se më seriodas, e më kësish në dryshe. Me të thamë drejten, por që... Gjetjetë që atë regojë. Po, pa vërtet. Do më thënë nga djali që këndon që është e këngët klasike. Unë këndoj. Merë pjesë në një festival të tjilë me i këngë, me i balat, vjen me një klip të tjerë që është verore dhe... Do t'i fusësh dhe një këngë dasë me pastaj edhe... Qau, Davida. E bërë album. Kishtë i momentat që e bërë, a i zotë një, hare me hare, thotë, kujtu si të bërë videoklip dasë me... Po shiko, Anduel, sa e vështirë është që ti të përshtatesh në këtë treg, duke marrë parasysh edhe faktin që ti studion muzikë klasike, pra, se shpesh herë Akademia Arteve, institucionet klasike në Shqipëri të japin një lloj kornize tek e cila shpesh herë të bëhet e vështirë për të dalë. Sa e vështirë ka qenë për ty për të dalë apo thjesht ti i ke mbajtur balancën? Me thonë drejtën, klasika është shumë e bukur. Do thonë është baza, është diçka që është, por unë shpirti jam rrinë te popullorja, te qytetarja, do thonë te muzikë, musical, do thonë çajin këto kështu. Klasika është shumë e bukur, por të marr parasysh edhe se si funksionon klasika në Shqipëri është pak sa vështirë, sepse është diçka që nuk vlerësohet, nuk vlerësohet absolutisht. Që ti mund të jesh shumë i mirë në muzikën klasike, por popullor të bëjnë këto zhanra. Unë të janis që nga familja, do thonë, që nga rrobat e mi që bavar para, do thonë vite kjo, më pyesin për çajin në shkollën, atë thosha për këndë. Ka shkandot. Ka një gandot. Si bëhet kjo? Që ndërsa përsa për këtë tregut është shumë e vështirë. Do thonë tani që i kam hy, që po përpiqem me fut paktën femër, nëse njënë në kam adin, po verim si si është. Si zdo profesion ka ato të vetat. Shtu që me stil duhet kalosh të popullorja. Me stil të popullorja dhe gjitha me thonë drejtin. Ashtë pak vështirë në fakt një klasikë e zbojnë popullorën, është pak sa këshu, por më gjithë tani të gjemë nga Andueli një klasike dhe pasaj të fusit direkt këtu. Pa di pse e tha Bora këtë, se Bora... Jo, jo. Bora e tha këtë, mos këtë si i thot gjerat pak shua, jo. Ajo tha, ta t'i gjemë një klasike, tha. Dhe unë përpërisja të që Andueli, ja tani, ja. Po e thot aji, bon bëj një gjë shumë të vogël. Are pa tjetë nuk... Jo nga ato që do nga Trumbë, shë? Do thonë dërë diska kështë shumë të ndërmjetme. Jo, edhe po patë e fuqiti, po e ngrohë, një shka modhën. Ka modhën e frekuencave, ndo shta mos... Një që mikrofonë e vizin. Ako pa përvojmë. Kë për a kosa na jurnatë u sole, Narja serena dopo na tempesta, bell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata al sole. Fronte a te, o sole mio, stai fronte a te,
sta e frogate. Se voi pisa ta së muzika tjema, fantastic, fantastic. Ora, wow, në zgjove gjithë zonën këtu. Ata lartë janë të gjithë rrë qabohet këtu. Direkt një këngë veri ju. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Hajde ta valzojna, valën e rrugoves. Prejte mohle kuqe, e kufin i Kosoves. Prejte mohle kuqe, kufin i Kosoves. Direkt një jug tani. Bo, bo, bo. E moj sarandë, moj televina. E moj sarandë, moj televina. E kusht a prishi bukurina. E kusht a prishi bukurina. E po moj sarandë, e po moj televina. E kusht a prishi ty moj bukurina. E po moj sarandë. Në kemë Shqipëri e mesme, e kanë vetën, e kanë gjep. Po, do e jugën, e kanë gjep. Moshe bukur, kjo rinia, gjomat mirë bota se ka. Oh, mirë puja që i vjenë pleçnia, e ke borgje për me la. Mirë puja që i vjenë pleçnia, e ke borgje për me la. A i më rëgoshëm. Në moslije, o sarosha, oh, veç një gjomore, është e vërtet, robis plaket e kur vjen mosha, robi plaket kur don vet, robis plaket kur vjen mosha, robi plaket kur zgalek. Bravo, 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 tani Michael Jackson. E, je fantastik. Po ti që këta mam, do më thënë, nëse shkon në i dasëm, ti bëke gjitha. Shazam, vëlla, shazam. E kap një dasëm. Ti e ke bërë dasëm? E bërë, anë po. Kur të bëjë fëmijën e dy, të bëjë dasëm. Jam unë në tavë. Po, bravo. Bravo, shumë komplimenta, sepse me të vërtet njështë të kishin nevojë të njënin edhe këta nduenin tjetër, se si është, ne i shikojmë këtë këngën që u bë virale, ja këtë klipin, dhe në thash praj, që dua, sepse juve e dinit shumë mirë si këndonte, kush ishte unë për shumë, që jam zëri poplit, nuk e njifja dhe nuk e dija që deri ku mund të shkonte, sepse ne kemi parë shumë këngëtarë që pretendojnë se i këndojnë të gjitha zhanëret edhe... Zhanëret kemi, okej, e kemi teton pak pa qejë sot, dhe ti i këndojnë më smiri. Edhe jo po zëri në mëngjes, jo po se sa shu, po se se zëri në mëngjes, tjetëri me buton, filloj o sole. Edhe ne duke i qërhanë, po prit me rëndi. Prit mërdjan, po prit mërdjan që të sohu. Dhe tani tërhojshë vëmëndjen për të të ndikur totalisht me vëmëndje në festival një RTS dhe duke të uruar vërtet shumë shumë suksesa. Shumë sepse e kemi këtë. Qëpar është në dorë të poplit? Është vota, kështu që votën tonë dhe raketë pa diskutim. Ja tre, ja denja tre këte gjashë. Ja i zesë një tunë, mërë në mësionë. Pastaj, janë dhe ataj që në ndoshën dhe do të shohin edhe këtë pjesë të emisionit në rrjetet sociale, në YouTube, gjithashtu. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. I faleminderit për ftesën. Ishe shumë knesi. Shumë faleminderit dhe ishe shumë knesi. Gjithashtu ndaj bërim gjithë ndryshë u knajshëm. Ja, ne tani jemi gati, domethënë do rish dhe i çik këtu. Ne ndërkohë do shohim çfarë krenar çfarë. Patjetër. Ditë të mbar, ditë të mbar. Kalofshi bukur.